19 viktima dhe 1071 infektimi u regjistruan gjatë 24 orëve të fundit. Shefi I laboratorit të mikrobiologjisë në QSUT thot se ndër arsyet e rritjes së infektimeve janë virozat, si dhe mundësia e qarkullimit të varianteve të reja të Covid-19. Do thoya që përgjatë gjithë periudhës ftohtë, pra përgjatë gjithë sezonit, domethënë të virozave respiratore, sigurisht situata do jetë më e rëndë për faktin e kombinimit të Covid-19 me virozat e tjera respiratore. Edhe pse numri të prekurve çdo ditë është mbi 1000, mjeku Andi Koraqi sqaron se virusi nuk është agresiv. Kemi shtim të rasteve, po jo agresivitet më të madh të virusit. Domethënë, kjo nuk është vetëm nga neve, por është pranuar nga të gjithë. Domethënë, si pasojë shtimit të rasteve, do kemi sigurisht edhe më shumë sëmundshmëri, do kemi edhe grup mosha më të mëdha, domethënë që janë të futura, domethënë në këtë prekshmëri të virusit. Gjatë orëve të fundit në spitalet e dedikuara për trajtimin e koronavirusit janë shtruar edhe 24 pacientë të tjerë, duke e çuar numrin e përgjithshëm të tyre në 618. I vetmi tregues pozitiv në të gjithë shqetësuese të pandemisë është numri të shëruarve. Autoritetet shëndetësore njoftojnë se orët e fundit janë rikuperuar 930 qytetarë.